peshqit. Në kuadrin, në pikturën e Botticellit, Lindja e Afroditës apo e Venerës, perëndesha e bukurisë dhe dashurisë lind mes dallgësh dhe për herë të parë shfaqet në tokë. Është e zhveshur dhe mbulon pjesën e saj intime me dorë dhe me flokë të gjata. Mund shkoni ta shihni pikturën. Shoqëruesja e saj, një nimf e veshur, ka zgjatur dorën ku mban një mantel që po ja jep Venerës për t'u mbuluar. Duke analizuar këtë skenë të paraqitur në këtë pikturë, kritike e artit Sister Wendy Beckett, e shenjës ujorit natyrisht, ka thënë që kjo skenë i duket shumë e trishtuar. Sipas mendimit të saj, kjo skenë simbolizon faktin që ne, qeniet njerëzore, nuk e durojmë dot përballjen me bukurinë sublime dhe përpiqemi që këtë bukuri ta mbajmë të mbuluar dhe në një farë mënyrë edhe të fshehur. Detyra juaj, të dashur peshq, është që në ditën e vazhdim të kapërceni një gjendje të ngjashme. Mësoni të shijoni përpara një bukurie të rrallë që është në gjendje të transformojë e ta prek edhe më të ngurtin, e mos u mundoni ta fshihni atë.